Gafa e deputetes në Belsh, gazetari shuplak të fort Rudina Hajdarit. Gazetari Arsen Rustaj është përgjigjur deputetes Rudina Hajdari, e cila ngatëroi dje numrin e liqeneve në Belsh, duke thënë se janë 700 liqene në Belsh, dhe më tej kërkoi që kjo gafë të pritej edhe nga emisioni, ku ishte ftuar. Rusta me origjinë nga Belshi i kërkon Hajdarit përmes rrjeteve sociale që përtej lapsusit që mund të jetë njerëzor, partia e saj të zgjedh si kandidat në këtë zonë dikë që e njeh nga afër situatën dhe jo të deleguar që nuk kanë lidhje me Dumren dhe Belshin. Ai sqaron se nuk janë 700 liqene, por janë 85 liqene dhe ujë mbledhës në Dumre dhe jo në Belsh.